si është të shpëtosh nga lufta e të humbasësh zgjymtyrën nga minat në Kosovë. Kush është 36 vjeçari që shkoi të marrë fruta në mal? E aty la këmbën pasi shkeli në mjetin shpërthyes. Cilat zona konsiderohen ende të minuara? Këto dhe shumë të tjera, ndiqni këtë shtunë në Përtej Tregimit, në Kanal 10 prej orës 20:10. Ky emision mundësohet nga Hipodrom Kompleks.